Partia Demokratike në 13 qershor pritet të zhvilloj zgjedhjet e brendshme për kreun e saj. Në gardh janë 4 kandidat, duke nisur nga kryetari në detyrë Luizin Basha, për të vijuar me Fatbar Kadilin, Agron Sheajn dhe zonjën Edit Harxhi. Kadursi, ku ka zhvilluar një takim me anëtarësinë, i pari që shpreu kritikat mbi drejtimin e Partisë Demokratike, kandidati Kadili ka mbajtur të njëjtin qendrim, duke i kërkuar Bashës të marrë përgjegjësi dhe të largohet nga drejtimi i partisë. Me këtë përgjegjësi kam kërkuar që ditën e parë Luizin Bashës. Merr përgjegjësinë dhe ik. Hapi rrugën partisë. Qendron politik podeshë sa të duash. Por hapi rrugën partij, se kjo parti ka 100.000 antarë dhe brenda 100.000 antarëve ka njerëz shumë herë më të zotë më të nderuar se sa Luizin Basha, apo Bart Kadilli, apo kushdo qoftë tjetër. Si japi mundësi kësaj partij. Një parti që është ngurtësuar. Një parti që punon vetëm për muskulin e vet. Një parti që ka shkëputur lidhje me qytetarët. Për kandidatin demokrat, Partia Demokratike duhet t'i rikthehet vlerave pasi është ajo që solli demokracinë, ndaj duhet të respektuar sistemi dhe duhet të jemi pjesë të parlamentit dhe jo të rrugës. Dhe nuk do ta dëgjojmë më fjalën hapi e PD-s, por do të jetë atraktive. Do të jetë instrumenti që ta duan të gjithë për të ndryshuar vendin. Dhe mund të ndryshojmë vendin. Ne ndryshojmë nëse ne jemi atraktiv, nëse japim hapësirë. Është vetëm një parti ku dëgjon termin të hapet. Se ti kush e mbyll, kjo është vërtet. E mbyll sa siguron karikën, e radikalizon situatën, na bën një zbor politik në protesta sezoni vjeshtës dhe i pranverës në protesta, pastaj flasim për hapje. Ata që ishin kritik, i ftojmë dhe njëmë, i hapim dhe më shumë se meritojnë. I vëmë të parë listash, i përgdhelim kokën, se na vjen momenti që të vëmë gjunaj tonë. Nuk funksionon shumë. Kjo është partia që solli demokracinë, solli sistemin demokratik. Ky sistem, si çdo sistem, mund t'ia dhe i padrejtë. Por ne kemi sjell dhe ne duhet ta mbrojmë. Ne kemi sjell dhe duhet jemi të parë të nënshtrohemi këtij sistemi në parlament. Vetëm aty bëhet politikë. Nuk bëhet në rrugë. Do vazhdojmë të jemi partia e rrugës, mbas 30 vitesh në rrugë. Gjatë fjalës së tij nga Selia Blu e qytetit bregdetar, Fatbar Kadilli ka shprehur sigurinë se do të mund të sjell ndryshimin e Partisë Demokratike duke shndruar atë në partinë e të gjithëve. Të bëjmë një parti të të gjithëve. Një parti të çdo antari që ka mundësi dhe energji për politikë. Jo një parti kryetari. Jo një parti që shërben kryetarit, por një kryetari që shërben partisë. Dhe unë këtë marë për sigur, dhe këtë besoj që e bëj mirë.